shumë pyetje nuk kanë ende një përgjigje. Disa prej tyre do të përpiqemi të japim sot me të ftuarin tim premier të emisionit Tonight. Emisioni Tonight Ilvatare, i moderuar nga gazetaria Ilvatare, festoi 5 vjetorin e krijimit të tij. Emisioni politik i transmetuar në Radio Televizionin Ora News e ka hapur siparin e tij më 28 janar të vitit 2011 dhe që prej atëherë është kthyer në një nga emisionet më të ndjekura për trajtimin e temave me interes të lartë publik. Në pritje festive të organizuar në Hotel Tirana International, kanë qenë të pranishëm figurat e larta të shtetit, si kryeministri i Shqipërisë, kryetari i kuvendit, përfaqësues të opozitës, ambasador të vendeve të ndryshme, kreu i vetëvendosjes Visari Ymeri dhe deputeti e kësaj force politike Albulena Haxhiu, të ardhur posaçërisht nga Prishtina për këtë event, si dhe miq të programit televiziv, një ndër më të mirët në treg. Tonight Ilvatare numëron pas 5 vitesh rreth 700 emisione të zhvilluara me më shumë se 2500 të ftuar, që kanë diskutuar çështjet e rëndësishme politike në vend, por edhe ngjarjet e rajonit, të cilat kanë qenë gjithnjë në fokus të programit, duke e bërë emisionin më të hapur ndaj problematikave jo vetëm lokale, dhe unik në llojin e vet. Një fjalë nderi në këtë organizim mbajti edhe kreu i prezencës së OSBE në Shqipëri, organizatë që monitoron edhe mediat në vend, ambasadori Florian Raunig, gazetaria Ilvatare dhe presidenti televizionit Ora News, zoti Ylli Ndroqi. Ftesa që mora për të thënë dy fjalë me rastin e 5 vjetorit të emisionit Tonight Ilvatare, mund të jetë një nga ato efektet anësore të një fenomeni që, me sa duket, është unik për Ballkanin. Marrëdhënia e afërt mes medias dhe diplomatëve. Ilva ka nuhatje të mirë për temat e duhura, dhe e bën punën me profesionalizëm të spikatur e plot energji. Të ftuarit në programin e saj ndeshën më një ndërthurje çarmatosese pa anësie të këmbgulljeje, shpejtësie dhe sharmi. Ilva, të uroj ty dhe programit tënd gjithë të mirat edhe për 5 vitet e ardhshme. Faleminderit. 25 vite pas rënjes së komunizmit, jemi me fat, paktën ky brezi ynë i medias, se nuk kemi më partinë që na e dikton përmbajtjen televizive. Megjithatë, simptomat e mentalitetit që rreket të kontrollojë fjalën e lirë janë ende të forta, madje nuk është një aktor, janë disa prej tyre. Ka qenë rrugtim interesant ty e pat, është bukur të shohësh arbreshët se si këndon shqip. Është bukur të marrësh këshilla nga një veteran i gazetarisë si David Frost, i cili në fakt pak muaj se të ndaje nga jeta më bëri një, më dha një këshillë shumë të vlefshme. Mos prano kurrë jon si përgjigje dhe ktheje këmbgulljen në mënyrë jetese. Në fakt me këtë këmbgulje e kam dalë edhe kur në vend përgjigjeve marr heshtje, edhe kur nuk kam përgjigje fare, sepse në fund të fundit dua të jem aty për publikun, për qytetarët shqiptar. Në vitin 2009, kur takova Ilvataren për herë të parë, kisha parasysh atë gazetarën që rrotullonte karrikën kur mbaronte lajmet, që studionte në Londër e që u bashkuam në skuadrën e Radio Televizionit Ora News për zgjedhjet 2009. Sot e shikoj me kënaqësi, jo vetëm si drejtuese të njërit prej emisioneve më të rëndësishme në vend, Tonight, por edhe si drejtoresh të informacionit të Radio Televizionit Ora News. I kam shoqëruar gjithmonë me buzëqeshje të gjithë të djathtët, kur na thonë që mbajmë anën e së majtës, të majtët kur na thonë që mbajmë anën e së djathtës, sepse ne dimë mirë që nëse ka një anë të cilët mban Ora News,
është ana e publikut. Jam krenar sot që si tonight, ashtu dhe të gjithë emisionet në Ora News, grupi mediatik Yldon i shërben publikut me profesionalizëm dhe gjithmonë do jetë pranë ti. Uroj që së shpejti, kur të festojmë 10 vjetorin e radio televizionit Ora News, do të jemi sërish së bashku. Tonight Ilvatare është quar edhe për personalitetet botërore të ftuar, si gazetari i famshëm David Frost dhe krau i djathtë i ish-kryeministrit britanik Tony Blair, Alistair Campbell.